Në fshatin Konaj, OSHE-i është përqendruar në aksionin për prerjen e debitorëve në këtë zonë. Vetë banorët në lidhje me këto aksione i cilësojnë ato si të padrejta sepse si zonë e përmbytur ky fshat përfiton nga amnistia e qeverisë. As interesat kush për popull, as për kurgjo. Na kena pare në shtet. Mos me pas pare, letrat i kena dërzu. Atëherë ç'a është kjo punë? Vjen shteti këtu me policë bën terror. Nuk është e drejtë. Po dritat debitor jena. Debitor jena. Se na shtojmë si jena debitor. Jena debitor me arsy, si shteti ka thonë, le kujdoni me paret për mytneve. Ate shteti arraka, veti dinoma. Ren, shteti vi vaj mas ren, ka thonë vet. E dinoma ka thonë, do të kompensahi një për një. Ai si s'ko pare, se urdo, qysh me një, Orda qysh me një libresin, qysh me një, janar, që ku ki, që, ku i kjetë pagume. Që, a rënë kja? Që, kja është rënë shtetit, vjenë. Kërse të jetë ka ndalë në gazetët? Kënë të lë gazetë, ma, pëse i qëtë shtetit, pëse rënë shtetit, pëse rënë e diro, ma, pëse jena demokrat, na, si të të gjithë, s'ka në botë, jena demokrat, këna lënë 96%, 87, gjithmonë, vjen këtu, në përdhënën shteti, në përdhënën, ashtë përdhënim gjithë fshatit, kone 800 sa frënë, 900 frënë. Apel, prefektit Qarkut, Zodit Palinë Adamoni, këtojt partijës demokratike, drejtojt kishit, që mos i bani zjanat politike. Nuk është e mira me emorë zjanat politike, se kjo fshata keni përmëtën. Letat të une janë gjikot, në kjo se gjikota e jep, se na kena me i paku keshit, atë jena të dronë që i paku një keshit. Në kjo se zikota në një të drejten, se me pare të tona që kena nuj, atëherë na e lëkujtona me shtetin. Por këta zionat i morin politike. Pse e fiton partijat të politike 95%, tu vinë e na diskriminojnë. Por gjatë këti aksioni, është shoqëruar në policinë e Shkodrës edhe kryetari i fshatit Konaj, ndërkohë që banorët ka një apel të qartë ndaj qeverisë dhe OSHE që këto aksione të mos jenë politike.